Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin e orës 17 këtu në RTS2. Ndryshimi i motit përkeson gjendjen shëndetësore tek personat që vuajnë nga problemet të shëndetit mendor. Kjo ka çuar edhe në shtimin e numrit të vizitave tek qendra komunitare e shëndetit mendor në Korçë. Ndërsa vjet re edhe një rritje e ndërgjegjësimit për të trajtuar këto probleme. Ulja e temperaturave ka rënduar gjendjen shëndetësore tek personat që vuajnë nga problemet të shëndetit mendor, kryesisht tek ata që vuajnë nga çrregullimet e humorit dhe ai depresiv. Dikon kjo sti në relapse të personave të cilët vuajnë depresione si unipolare, ashtu edhe bipolare, dhe sidomos episodi depresiv, apo edhe tentativa suicidale. Jo vetëm në personat që vuajnë çrregullimet të shëndetit mendor, por edhe persona të cilët janë përdorus të alkoolit apo lëndëve narkotike. Rastet që paraqiten në urgjencë kanë predispozitë për të bërë çrregullim. Mjekja psikiatre thosë se grup moshat të cilat preken më tepër nga problemet të shëndetit mendor janë kryesisht të moshuarit, por nuk përjashton edhe adoleshentët. Gruposhtat më të prekura që marrin shërbim nga stafi ynë janë njerëzit me sëmundje kronike, të moshuarit, personat e vetmuar, personat të cilët janë përdorus të substancave, por nuk përjashtohen edhe mosha e adoleshencës dhe problemet e kësaj moshe, të cilat duhet të kapen hershëm, si nga familia, ashtu edhe nga stafi pedagogjik për të trajtuar. Puna jonë është në ekip, ne ndërhyjmë si ekip multidisciplinar në qendër apo dhe në teren, atje ku është nevoja, pra është shërbimi mjekut, këshillimi psikologjik, suporti social dhe infermieror. Bode thot se pozitiv është fakti që ka një sensibilizim për trajtimin e këtyre problemeve. Ne gjithmonë më shumë kemi njerëz që kërkojnë ndihmë në shërbimin ton, çka do të thotë që ka ndërgjegjësim në popullat për të zgjidhur problemin, jo për ta fshehur atë dhe për të marrë ndihmë në kohë të profesionistit. Numri i vizitave pranë qendrës komunitare të shëndetit mendor ka qenë rritje e mesatarisht në ditë kryen deri në 30 të tilla. Përndëlimi është masa e mirë për ruajtjen e shëndetit, por nëse diagnostikohesh me një sëmundje kronike, rol të rëndësishëm ka edhe pacienti. Në muajin kundër diabetit, mjekët apelojnë për kryerjen e kontrolleve periodike si dhe regjim të shëndetshëm ushqimor dhe fizik. Diabeti mbetet një nga sëmundjet që po prek shumë pacient, ndërkohë që e rëndësishme sipas mjekëve specialist mbetet kontrolli bazë apo matja e sheqerit në gjak për zbulimin e kësaj sëmundje. Është një sëmundje kronike që vjen si pasoj e disa shkaqeve. Obeziteti, keq ushqyerja në një farë mënyre për persona që abuzojnë me ushqimin, mosha, e ekzaminimeve që janë të nevojshme, duhet matja e glicemisë. Këtu hyn edhe kontrolli bazë për personat 35-70 vjeç. Mjeku i familjes Avdi Elezi në qendrën shëndetësore Kukës referon disa nga shenjat që një pacient diabetik mund të ketë për shkak të kësaj sëmundje. Në përgjithësi është pafuqia. Personat kanë këputje, kanë vështirësi në lëvizje, kanë oreks të shtuar, kanë atharje goje, etja, dhimje koke, dhimje trupit, domethënë. Ndërkohë, dhe mbajtja nën kontroll krahas zbulimit të kësaj sëmundje mbetet një sfidë për të prekurit nga diabeti. Në 2005 e kam kuptuar që kam diabet edhe prej asaj kohe, por e moj nën kontroll. Nuk kam ndonjë problem. Tani bëj insulinë se po, në për ushqimin e frenoj se mos kum pas diabet. Kontrollin e kum bën, e kum bën për zemrën, unë e kum bën. Kom vo tre u naza une. Ma shpetaj më jam me parandalu edhe me shërua këtë, të më thonë si. Për punë diabetit kemi bo kontrole, du të mjavu menën vetë. Diabet s'kam shëqyrë, po ilaqet shtajnët po janë, për, u kam grunë me diabet s'pre kënë ilaqet. Në vëndin tonë, si pas të dhonave nga shëndeti publik, zbulohen çdo vit mbi 7000 pacient të ri me diabet. Personat me aftësi të kufizuara vijojnë të kërkojnë më shumë mbështetje dhe qasje më të lehtë në shërbime. Këto kërkesa i ringritën sërish në Shkodër, teksa ishin në një takim me ambasadorin e Kinës në vendin tonë.
Prej vitesh të tëra, para tetraplegjikë në vendin tonë përballen me sfida dhe vështirësi të shumta, të cilët nuk gjejnë zgjidhje prej kohësh. Ndër problematikat kryesore mbetet punësimi dhe integrimi në shoqëri kësaj kategorie, pagat e pamjaftueshme e shumë probleme të tjera. Invalidët në qytetin e Shkodrës thonë se vetmja ndihmë për këtë kategori është nga shoqatat. Për sa i përket vështirësive tona janë shumë të mëdha, ndaçi ekonomike, ndaçi shëndetësore, ndaçi për çdo gjë. Sepse dihet se na jena njerëz që kena shumë probleme dhe shumë, se na kena për gjithçka. Për ilaçe, për të gjitha, për të gjitha, për të gjitha, vetëm ilaçe ne sa na kushtojnë. Pensionet i kena të vogla, ilaçet nuk na rimbursohen. Vërse në mashtrojnë në rrejnë, unë marri lashe i henë 2 muaj me rebursin dhe mekë, po gjatë ty në 2 muaj unë vizitojmë ka 3-4 herë, e më japin rëqeta, ata nuk, rëqetat nuk rebursohen, se i ke marrë dhe mekë. I këta janë vështërsit ekonomike tonë. Ndërsa ditën e sotme, ambasadori i Kinës në vendin tonë morën iniciativen për t'ju gjendur pranë personave me aftësi ndryshe. Fëtën gausin, tanja gjintjen dhe gjendën hodonë. Personat me aftësi të kufizuara janë anëtarët të palapartë të familjes njerëzore dhe vëllezërit dhe modlat tona. Vitet e fundit, Kina i është përmbajtu filosofisë së zhvillimit me në qendë njerëzit dhe ka marrë masa aktive për të mbrojtu në mënyrë efektive të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Nuk është bashkëpunimi i parë, është bashkëpunimi i dytë, edhe i tretë dhe të tjetra në vazhdimësi. Unë gjaj fjallë përzëmërsisht mi falenëru. Pavarësisht ligjeve që përkrajnë personat me aftësi të kufizuar, institucionet përgjithëse nuk e njohin zbatimin e ligjit, një situatë kjo që vazhdojnë të dominoj prej vitesh në vendin tonë. Një pjesë e shoqërisë civile kundërshtojnë marrëveshjen e nënshkruar mes Shqipërisë dhe Italisë për pritjen e emigrantëve. Ata thonë se më parë kjo marrëveshje duhet të ishte konsultuar me publikun. Marrëveshja mes qeverisë italiane dhe asaj shqiptare për refugjatët kanë nxitur reagimin e qytetarëve dhe aktivistëve të shoqërisë civile. Ata kundërshtojnë këtë marrëveshje dhe në shenjë proteste u mblodhën në hyrje të portit të Shëngjinit, i cili është përcaktuar të kthehet në pikë price për refugjatët. Ne borxhet dim se si t'i lajmë, por këtu nuk po presim italianët. Dhe ne jemi këtu për një gjë shumë thjesht për ta kundërshtuar. Këtë gjë për t'i thënë zotit Rama, tërhiqur nga negociatat okulte, nuk ka marrëveshje me Italinë, Shqipëri-Itali, por ka një marrëveshje Rama-Meloni. Minimalisht duhet pyeste shqiptarët. Në çfarë do lloj forme të përpiqet kryeministri nuk do ta realizojë, sepse banorët e Lezhës do ta vrasin frikën. Marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë parashikon ndërtimin e dy qendrave për pritjen e refugjatëve, njëra në portin e Shëngjinit dhe tjetra në zonën e Gjadrit në Lezhë, ku do të akomodohen dhe qëndrojnë derisa të shqyrtohen kërkesat e tyre për azil. Për të parandaluar erozionin apo përmbytjet e mundshme, Bashkia e Shkodrës ka planifikuar ndërhyrje në sistemin kullues në zonën e Bërdicës. Për administratorin e zonës është rëndësishme që investimi në argjinatur të vijojë deri tek ura e Baçallëkut. Problemi i gërryrjes së tokave në Shkodër është një fenomen mjaft i prit. Dhjetra herë përmes medjave banorët e Bërdicës, por edhe të zonave të tjera e kanë ngritur këtë problem duke kërkuar edhe ndërhyrjen e autoriteteve shtetërore. Ndërhyrjet kanë nisur përmes disa fazave. Për administratorin e njësisë Bërdicë, ndërtimi i argjinatures parandalon erozionin i cili ndër vite ka gërryrë tokën bujqësore. Investimet kanë qenë krejt të domosdoshme pasi kanë mbrojtur si tokat bujqësore, si tokat bujqësore nga gërryrjet. Ashtu edhe disa biznese që janë të pozicionuar në këtë zonë. Ky investim duhet të vijojë, thot administratori, të paktën edhe me një gjatësi për 700 metër linear deri tek ura e vjetër e Baçallëkut, në mënyrë që të mbrojë edhe tokat e kësaj zone. Si të vazhdojë projekti i plot, është e nevojshme si të vazhdojë shtrirja këtij segmenti në mbrojtjen e bregut të lumit Drin deri në lagjen Baçallëk. Deri tek ura e vjetër, pra lagjen Baçallëk, e cila do të mbronte
edhe lagjin e Bashallekut, e cila është shumë rrezikuar nga kryerët e lumit drin. Këto janë projekte që do t'i bëjnë kryesisht se janë projekte me vlera të mëdha dhe i bën Ministria e Bujqësisë nëpërmjet Qeverisë Shqiptare. Në kuadër të masave parandaluese për sezonin e dimrit, Bashkia Shkodër pritet të ndërhyjë në rrjetin e kullimit. Njësia administrative Bërdizë vazhdimisht ka qendruar zonat më problematike sa i takon fenomenit jo vetëm të erozionit, por edhe të përmbytjeve. Pavarësisht burimeve të shumta, qyteti i Kuksit furnizohet me ujë të prishëm mesatarisht 4 deri në 6 orë në ditë. Projekti nisur që në vitin 2013 ende nuk ka përfunduar, duke bërë që ky qytet të vazhdojë me depozita mbi taraca. Reshjet e ditëve të fundit e dhanë ndikim në përmirësimin e situatës hidrike. Por për ujësjellësin e Kuksit, vetëm njërin nga tre burimet kryesore të tij kanë shënuar shtim të prurjeve, e përkthyer edhe në shtesë orari të furnizimit me ujë për qytetarët. Sahid Doçi, drejtori rajonal i ujësjellësit, tha se situata është drejt përmirësimit e bashkë me prurjet, është organizuar puna edhe për ndërprerjen e lidhjeve të paligjshme në rrjet apo menaxhimin e sasisë së ujit për konsumatorët. Rreshtet e ditëve të fundit kanë ndikuar pozitivisht në prurjet nga një burim vetëm. Kurse dy burime tjera që janë Lojmja dhe Gurra e Kolosionit, vetëm nga Oporja, që kemi një shtesë të prurjeve. Dhe pikërisht kjo ka ndikuar në përmirësimin e situatës së ujit të pishëm në qytet. Themi që në të ardhmen do të ketë ndryshime edhe më të mëdha, pasi edhe në lidhjet e paligjshme kemi filluar të vëmë dorë. Sipas drejtorit Doçi, hasi tropoja janë në parametra më të mirë për furnizimin me ujë të pishëm për qytetarët, veçanërisht tropoja e cila prej kohësh ka siguruar furnizim pa ndërprerje gjatë 24 orëve. Edhe në hasin tropoj ka ndryshime të mëdha, sidomos tropoja. Pa sot tropoja furnizohet me 24 orë ujë dhe ka një ndikim të madh edhe rreshtjet e ditëve të fundit. Kurse për hasin ka probleme, por gradualisht në të ardhmen do të rregullohen. Kuksi aktualisht merr vetëm 4 deri në 6 orë ujë gjatë 24 orëve, edhe pse projekti për përmirësimin e furnizimit me ujë të Kuksit ka nisur që në vitin 2013 i shtrirë në disa faza, ndikimet për përmirësimin e këtij shërbimi jetik për qytetarët e Kuksit është i pandjeshëm, e duke e kthyer qytetin ndër të paktat qytete me tarasat e cilit she me mira depozita për ujë të pishëm. Firma zbatuese për ndërtimin e rrugës Dukagjinit ka kryer shpërthimin e komanduar të shpatit të malit në aksin Prekal-Lotaj. Sipas inxhinierit teknik të firmës, do të vijojë puna për pastrimin e plotë të segmentit dhe ndërtimin brenda parametrave teknik të sigurisë për udhëtarët. Ashtu siç ishte paralajmëruar, firma zbatuese për ndërtimin e rrugës së Dukagjinit ka kryer shpërthimin e komanduar të shpatit të malit në aksin Prekal-Lotaj, aty ku ka patur rënje të skarpatit të malit duke sjellë edhe bllokimin e rrugës. Pamërsisht moti të vështirë, si pas inxhinierit teknik të firmës që kanë kryer shpërthimin me ekspert të gjeologjisë, ka treguar se shpërthimi ka qenë efikas, ndërkohë që tashmë do të vijoj puna për pastrimin e plotë të segmentit dhe ndërtimin brenda parametrave teknik të sigurisë për udhëtarët. Me gjithë kushtet të rënduara të motit, edhe sot vijoj puna për skarifikimin e shpatit të cilin ndodhi rëshqitja para 22-23 ditëve, ku kryen një plasje e cila rezultoi suksesshme. Kuptohet që do të vijojnë punime të tjera për mbrojtjen e shtratit të rrugës. Dhe në vizësi do merren masa për të siguruar të gjithë të segment në të cilin ka ndodhur shkarja. Kuptohet, do bëhen edhe plasje të tjera. Plasjet janë me ngarkesë të lehtë për vetë formacionin gjeologjik në të cilin kalon ky masiv. Pas shpërthimit të kryer është mbajtur një distancë e largët sigurie mbi 350 metër në Via Ajrore në mënyrë që të mos kishte dëme për zonën, por edhe rrezikun e shkarjeve të tjera si pasojë shpërthimit. Kjo është konsideruar si pika më e vështirë ndërhyrjes për ndërtimin e rrugës së Dukagjinit, punë e cila vijon dhe pritet që brenda 6 muajsh të përfundojë loti i parë nga Prekali në drejtim të fshatit Lotaj.
me një fond prej 178 milion lekësh nga fondi shqiptar i zhvillimit është duke u kryer rikonstruksioni i rrugës Ersek Rehov. Investimi i cili përfshin jo vetëm rrugën, por edhe disa sheshe rekreative, pritet t'i jap një tjetër zhvillim kësaj zone. Vazhdojnë punimet për rekonstruksionin e rrugës së Rehovës, një prej fshatrave më të njohur turistike të krahinës së Kolonjës. Kryetari i Bashkisë Kolonje Rioni Saj thotë se përfundimi i kësaj rruge, me një gjatësi prej 3 kilometrash, do të sjellë një tjetër zhvillim turistik për Rehovën, pasi rekonstruksioni plot i kësaj rruge përfshin jo vetëm asfaltimin, por do të ketë edhe një korsi për biçikleta, trotuare për këmbësorët, ndriçim dhe disa sheshe rekreative. Në kuadër të zhvillimit të Rehovës të projektit 100 fshatrave dhe për ta bërë integruar rrugën që lidh Ersekën me Rehovën si një hapësir urbane e ndërlidhur e përbashkët dhe vetëm trajtim si një rrugë rurale nga qyteti drejt Rehovës, po si një hapësir e njëjtë. Rruga Ersekë Rehovë do të ketë përveç se hapësirën e pedalimit me ndriçim publik LED, do të ketë 4 sheshe rekreative për gjatë rrugës së saj. Ne synojmë që Erseka dhe Rehova me një ko normal e zhvillimi të mos njohin kufi të përbashkët. Punimet e kësaj rruge janë parashikuar të përfundojnë brenda pranverës së vitit 2024. Investimi prej 178 milion lekësh është duke u kryer nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Një 150.000 persona vizituan këtë vit vaun e Dejës, duke shënuar kështu një shifër rekord. Sipas operatorëve turistik, por edhe drejtuesve të kësaj bashkie, turistët tërhiqen nga resurset natyrore, ato historike, shërbimi dhe kulinaria e zonës. Vau i Dejës është kthyer në një destinacion mjaft të preferuar për ata që adhurojnë natyrën dhe duan të eksplorojnë bukuritë e saj të pafundme, që nga peshkimi tek shëtitjet me varka, mundësitë për të kaluar kohën, janë vërtet të shumta. Numri i turistëve, sikurse thonë operatorët turistik, është shtuar shumë vitet e fundit, ndërsa ky vit sipas tyre ka shënuar një numër rekord të vizitorëve. Janë të hap bujtina, janë të hap hotele, e kanë po që është një vend i virgjër. Edhe kanë qejf ta vizitojnë. Ne shohim turistat sikur vin këtu për jashtë bën pagesën e çmimeve, por lënë edhe bakshishe. Arsyeja kur u lën bakshishe, është që u pëlqen shërbimi edhe u pëlqen edhe udhëtimi. Kështu më që mundësi si kena. Është një ndërvitje më të suksesshme, ka një fluks shumë mirë. Njerëzit janë shumë kënaqur, ndihen shumë rahat edhe shumë komod. Pjesë shumë e madhe tunet janë për dytin ose për tretin vjet në këto alpe. Drejtoria e zyrës së turizmit në bashkinë e Vaudesit, Entela Kolaj, thotë se nga fillimi i vitit, Vaudesin e kanë vizituar rreth 150.000 turistë vendas dhe të huaj. Ajo na zbulon edhe arsyet pse ja vlen të vizitojmë këtë zonë. Pse na zgjedhin e turistët, pikërisht për bukurinë dhe për atraksionin e jashtëzakonshëm që ka liçeni i Vau të Dejës dhe liçeni i Komanit. Ofrohet bukuri, ofrohet sportet urujore, ofrohet ushqim, ofrohen bujtina që kanë shërbim të jashtëzakonshëm në këtë zonë. Promovimi i zonave turistike dhe rivitalizimi i ofertës turistike është një prej nismave që kanë ndërmarrë së fundmi bashkia Vau i Dejës me mbështetjen e Bashkimit Evropian përmes projektit Vau Dejësi si destinacion turistik në partneritet me Qendrën për promovimin e konkurueshmërisë. Ndërkohë liçeni Vau të Dejës si dhe kodrat e shumta përreth e bëjnë këtë zonë një atraksion jo vetëm historik e kulturor, por edhe natyror që nuk duhet humbur. Brënda këti muaj, të gjithë subjektet e interesuara duhet të aplikojnë për stacione plajji. Aplikimi kryet për mes Ilbenjes. Raporti mes hapsirës publike dhe saj private mbetet i pandryshuar 33.67%. Subjektet që duan të ushtrojnë aktivitetin e tyre në stacionet e plazhit në Pogradec do të kenë afat për aplikim deri në datën 6 dhjetor për të bërë diçka të tillë. Sipas drejtores së tatim taksave pranë bashkisë Pogradec, Anjela Karafili, të gjitha subjektet e interesuara duhet të aplikojnë përmes portalit i Albania, ku duhet të specifikojnë nëse janë të interesuara vetëm për stacion plazhi apo për strukturë shërbimi.
Për aplikimin, të gjithë bizneset të interesuar mund të aplikojmë në përfaqes së tyre të biznesit, ku do të kërkojnë shërbim për stacion plazhi, aty do të vendosim nëse ata do të kenë vetëm stacion plazhi apo bashkë me strukturë shërbimi. Brenda këtij muaji duhet që të gjithë të kenë mbyllur këtë pjesë të aplikimit. Më pas do të vazhdojmë me miratimin e këtyre aplikimeve dhe me lidhjen e kontratave. Po ky është momenti i parë dhe është shumë i rëndësishëm, pasi subjektet që nuk do të mund të aplikojnë brenda kësaj periude nuk kanë më të drejtë për të vendosur strukturat e tyre ose stacionet e plazhit që ata kanë menduar për vitin 2024. Ashtu si edhe në sezonin e shkuar në Pogradec do të vijoj të jeti përcaktuar raportin ndarjes së stacioneve të plazhit, ku 33% e hapësirës do të jetë plazh publik dhe 67% plazh privat. Raporti për bashkinë e Pogradecit i plazhit publik me privatin është përsëri sikur se vitin e kaluar, 33% plazh publik dhe 67% plazh privat. Përsëri do të ketë risia është ashtu sikur se dhe vitin e kaluar plazhi publik, kur ne u përpoqëm që të kishim një plazh model me të gjitha kushtet dhe standardet. Në sezonin veror të vitit 2023, Pogradeci ofroi një sër lehtësirash për të gjithë pushuesit që zgjodhën qytetin liçenor për të kaluar pushimet verore. Të rinë nga Kosova kanë fatin të preken nga afër banesat e vjetra gjirokastrite dhe të kontribuojnë për restaurimin e tyre. 100 student arkitekturës këto ditë po punojnë për projektet e restaurimit të 12 banesave në zonën historike. Iriu Kosovar, Din Krasniqi, studenti arkitekturës, ka ardhur nga Tirana në Gjirokastër si pjesë e kampit të restauratorëve që po organizohet për 2 javë në qytetin e Gurt. Së bashku me shokët e vet është duke punuar në banesën Alite, monument kulture e kategorisë së parë për modelimin 3D në gjendjen ekzistuese, analizat e patologjive të kësaj ndërtese, të cilat do t'u shërbejnë për hartimin e projektit të restaurues të shtëpisë me moshë 280 vjeçare. Përveç mjeteve tradicionale, të rinjt po përdorin edhe ato digitale, si që shdroni për mes të cilit realizojnë procesin e fotogrametris. Vrejet që është punuar 2-3 herë mbi të, mirë po pa e ruajtur identitetin e saj, dhe më thënë materialet originale, autentike, si që mund tjetë, dhe më thënë si material bazë guri, dhe struktura e saj. Dhe më thënë, ne do të mundohemi që me një qasje sa më profesionale, të bëjmë një projekt propozim të restaurimit, duke e kthyer atë, domethënë duke intervenuar në të, duke e restauruar dhe duke e kthyer në gjendjen e mëparshme. Për drejtorin e trashëgimisë kulturore, Ardis Duka, përfshirja arkitektëve të ardhshëm në hartimin e projekteve restauruese, është një kontribut i vyer për qytetin e Gjirokastrës. Të falenderoj dhe unë për bashkëpunimin dhe për gatishmërinë të reaguar në bazë të thirrjeve tona për përndimesën e këtyre banorëve, po dhe këti qyteti ka të rëndësishëm të UNESCO-s, për të vazhduar restaurimin e këtyre objekteve monumentale kategorie parë dhe dytë. Kampi restauratorve shtrihet në 2 javë dhe në të janë pjesëmarrës 100 studentë arkitekturës, të cilët po punojnë në 12 banesa monument kulture kategorie parë dhe dytë brenda zonës historike. Një 106 vjetë më parë, u nda nga jeta adhetari dhe luftëtari shqiptar, themi Stokli Kërmenji. A i luajti një rol kryesor në shpatjen e krajinës autonome të Korçës, vënd lindjes të ti. Sot përkujtohet 106 vjetori i ndarjes nga jeta të adhetari dhe luftëtarit kombëtar, themi Stokli Kërmenji, i cili lindi në qytetin e Korçës në vitin 1871. Themistokli Kërmenji njihet si veprimtari i Lëvizjes Kombëtare e Demokratike, para dhe pas pavarësisë së Shqipërisë. Në 1892, ai mërgoi në disa vende ku përfshi në veprimtari të ndryshme patriotike. Në vitet 1916-1917 u kthye në Shqipëri, ku luajti një rol të rëndësishëm për nënshkrimin e protokollit shqiptaro-francez të 10 dhjetorit 1916, me të cilin u shpall krajina autonome e Korçës. Në përkujtim të veprës së tij patriotike, koleksionisti korçar Mirgen Shambli çeli një ekspozitë me materiale kushtuar Kërmenjit. Kemi paraqitur këtë ekspozitë të thjeshtë me varin monumental që ndodhet në qytetin e Korçës. Është nga të rallët në Shqipëri që është varë monumental.
Dhe këtu e paraqesim eroin që me inaugurimin e bustit në vitin 1932 dhe në vazhdimësi. Duhet të theksojmë këtu që monumenti është ngritur nga qyteti i Korçës dhe ka qenë me një dedikim themistokli Gërmenjit, Korça. Është një foto e eroit themistokliut, kemi një artë të teatrit balkanik të luftës parë botërore, dhe të janë gjithë, tregon gjithë pjesën e Balkanit. Dhe gjithashtu kemi krijuar dhe një, kam krijuar unë një zarf filatelik në kujtim të datës së sotme, në kujtim të eroit. Dhe këtu kemi dhe një foto shumë interesante, që është e shoqja e Themistokliut, e cila vendos kurora në monumenti të shoqit. Fitore televizis kombëtare shqiptare e bën ato objekt goditjesh nga politikan të huaj që mbanin qëndrim armiqësor ndaj Shqipëris. Ata trilluan ngjarje të reme për veprimtarin e ti si agenti austro-ungarezve, në bastet të cilave u dënua me vdekje nga një gjykat ushtarake franceze në Selanik dhe u pushkatua. Kësa here nuk ishte libri, por zhvillimi i kinematografisë. Fokusi i takimit organizuar në bibliotekën Marin Barleti, studiuesi Julian Bejko u ndal në rolin që Shkodra kishte në zhvillimet e kinostudios shqipriere. Historia kinematografisë shqiptare dhe në mënyrë të veçantë pasqyrimi i Shkodrës në të, përgjatë periudhave të ndryshme, por më shumë e fokusuar gjatë sistemit totalitar, ishte ajo që farsolli takimin mbajtur në bibliotekën Marin Barleti në Shkodër, i titulluar Imazhi dhe realiteti njerëzore dhe Shkodra përmes kinematografisë, në të cilin niftuar ishte Julian Bejko, profesor në Departamentin e Sociologjisë në Universitetin e Tiranës dhe autori disa botimeve në fushën e kinematografisë. Mendoj që është një nga qytetet që meriton për të ardhur dhe për të diskutuar për çështje që lidhen me artin, me kulturën, me kinematografinë, me letërsinë, me poezinë, me filozofinë, pra me ato disiplina ose ato fusha që ne i klasifikojmë fushave umane apo të botës shpirtërore. Bejku ndalet edhe në stadin aktual të zhvillimit të kinematografisë shqiptare. Është mirë që ne kemi ende kinematografi, aq sa pak filma realizohen. Sigurisht që nuk është e thjeshtë të realizohet një film për shumë arsye, jo vetëm për arsye financiare. Përgjithsisht ne vendosim arsye financiare në krye të kritereve, themi është vështirë për të prodhuar një vepër artistike sepse mungojnë fondet. Por historitë e kinemas botërore janë shumëta ku regjizorët ndryshëm kanë patur fonde jashtëzakonisht të kufizuar dhe kjo nuk i ka penguar për të prodhuar vepra apo krevepra artistike që kanë mbetur në historinë e kinemas botërore. Prej dy vitesh në Shkodër po mbahet edhe një festival filmi si Idromeno Independent Film Festival, ku Bejku shpreh vlerësimin e tij. Jam befasuar nga organizimi, nga pjesëmarrja, nga filmat që janë prezantuar atje, nga diskutimet që janë bërë. Veç mosimdhënjes, Julian Bejku është autori veprës Shoqëria Kinemas 1, Regjimi i Vjetër dhe Lufta e Popullit, dhe Shoqëria Kinemas 2, Reforma, Detyra ndërgjegja, në të cilat studiohet Shoqëria Shqiptare në historinë dhe kompleksitetin e saj përmes imazheve kinematografike të Kinostudios Shqipëria e Re. Prej 7 nëndorit për 12 net me rall, teatri Skamba në Elbasan po vënë në skenë shfaqjen Zysh e Dashur, një dramë me subjekt tronditës e cila mbetet aktuale edhe sot. Dihet jo vetëm Zotin e refuzonte, por edhe universin e këtij fund, sepse ky univers është i zhytur në të keqen, fatkeqësitë, krimet, vrasjet. Subjekti dramës së Zysh e Dashur mbetet aktual, ndaj dhe regjisori Aldi Hysotoçi vendosi ta sjell në skenë me një trup aktorësh, por në nivelin e skenaristes Ljudmila Razumovskaja. Zgjidhja e premierës ka ardhur si pasojë e nevojës shoqërisë për të pasur reflektimin mbi të rinjtë dhe përplasjen e brezave. Është një vepër e cila është shkruar për të edukuar brezat, pra iniciativa fillestare e autores ka qenë për t'i folur rinis viteve që ajo ka shkruar. Është një vepër e censuruar dhe që ka ardhur deri në vitet tona me shumë sukses e vënë mbi 150 shtete. Nxënësit nën interpretimin e shkëlqyer të Aleksej Tajt, Ilirda Belerit, Amre Hasanliut dhe Erli Fortuzit, sapo kanë përfunduar provimin e maturës dhe shkojnë në shtëpinë e Zyshës, Luisa Gjovanit në këtë rast, për t'i uruar ditëlindjen. Këtu nisë dhe zhvillohet i gjithë subjekti. Nxënësit, të cilët dyshojnë se kanë dalë keq në provim, i kërkojnë Zyshës që të zëvendësojnë fletët origjinale të provimit me kopjet që kishin marrë me vete. Konflikti vjen si përplasje me së brezash. Është një vepër me mesazh
shumë të forta, me mesaje që unë mendoj që janë edhe sot e kësaj dite, do me thënë, kanë efekt mbi publikun, dhe është një nga të shfaqje që mendoj unë që publiku vjen, e shikon, e shijon, po dhe diçka brenda ti ndryshon. Rrugët drejt suksesit nuk vinë gjithmonë ndër vite në të njëjtën formë. Besoj që ne kemi nevojë për t'u përcaktuar këto brezave të rinj që është puna, dashamirësia dhe e drejta e cila do na çojë përpara. Gjithë Shqipëria ka nevojë për këtë. Premiera ishte një sukses. Energjia që merrni nga publiku dhe ajo çka ndjeva ishte shumë pozitive dhe shpresoj shumë të kemi bërë një punë të mirë, domethënë se si është dukur nga publiku dhe si është pritur. Po ka qenë goxha e vështirë, po gjithsesi për mua është kënaqësi, kënaqësi. Shfaqja do të vijojë deri më 19 nëntor dhe ftesa është për të gjitha grup moshat, secili mund ta gjejë veten tek njëri nga personazhet. Të nderuar shikues, këto ishin dhe materialet e përgatitura për edicionin e orës 17 dhe si zakonisht pas siglës mbyllëse të tij do të keni mundësi të ndiqni speciale 120 vjet shkollë shqipe në Iball të Pukës. Aktivitetet e kushtuar kësaj ngjarje ishin të shumta. Këtë aktivitet e nderoi me prezencën e tij dhe kreu i shtetit zoti Bajram Begaj. Bashkë miru pafshim në edicionin e orës 21 këtu në RTS2.